Vizita në Ukrainë, antarësimi Maqedonisë Veriut në Bashkimin Evropian dhe dialogu Kosovë-Serbi ishin disa nga temat kryesore për të cilat Euronews Albania u interesua në një intervistë me Tala Xhaferin, kryetari kuvendit të Maqedonisë Veriut, ndjekim përgjigjet e tij dhënë për gazetaren ton Gresa Kraja. Kryetari kuvendit të Maqedonisë Veriut, Tala Xhaferi, në një intervistë për Euronews Albania, tha se shkuarja e tij në Ukrainë i la gjurmë, sidomos funksionaliteti dhe bashkimi institucional. Ideja për shku ishte që është e shprejës një mbështetjes personale dhe institucionale institucioneve të Ukrajinës dhe popullit të Ukrajinës për luftën e drejtë që e bëjnë kundrejt Federatës Ruse. Sdo men që me gjitha informatat edhe risqet e mundshme që përcjellin një rrugtim rreth 18 orësh prej Varshave deri në Kiev, normal që ka edhe veçoritë e vete në kuptimin edhe të sigurisë, por s'do mend duke i pas gjitha vlerësimet, vendimi përfundimtar ishte që me shku dhe me drejt për drejt me u ballafaqu me atë çka ishin fotografi që i shihnin përmes medjave këtu. Duhet thënë që gjendja faktike në kontekst negativ dalon shumë për asaj sa pak mund shofin për mes medjeve, se medjet mundet prezentojnë vetëm një pjesë në asaj që ka është pamja tjeshme. Përjetimi drejt për zdrejt i asaj pamje të zhim ati të meri dhe me thënë të pasojave të luftës, zdo men që le gjurë njetër aty që e përjeton. Duhet theksu që morali i lartë i qytetarëve të Ukrainës, popullit të Ukrainës, funksionaliteti institucioneve përkatëse, parlament, qeveri, president, është ajo që duhet të eksuar si aspekt pozitiv dhe që duhet të jetë shembull edhe për tjerët se në situata krize si duhet të funksionojnë institucionet. Se përket mos marveshjeve të hapura me Bulgarinë dhe blokimit të procesit të antarësimit të Maqedonisë Veriut për shkak të vetos Bulgare, Xhaferi është i rezervuar për gjetje në një zgjidhje të shpejtë. Nëse i lehet puna e vendimarrjes bilaterale, raporte mes dy vendeve dhe komunikimit mes dy vendeve, mendoj që është procesi i shtrëngjatur dhe nuk do të mund të zgjidhet. Gjithsesi që ai procesi i negociatave është i mbështetur nga faktori ndërkombëtar, me ndërmjetësim dhe me lehtësim të komunikimit. Gjithsesi, pritshmëritë janë që të te kalohen dalimet për disa çështje, të hapet procesi i antarësimit në Unionin Evropian dhe të fillon konferenca e parë ndër qeveritare dhe me atë të shënohet data e fillimit bisedimeve edhe për me edhe për Republikën e Shqipërisë. Çështjet e diskutueshme të vazhdojnë të diskutohen në mënyrë bilaterale mes palëve edhe gjatë procesit të hapjes së kapitujve gjatë bisedimeve. Dhe pritshmëritë janë që me kryesimin e Francës dhe me thënë të short, ketë edhe një rrugdalje përfundimtare që të hapet procesi, por gjithsesi duke qenë me një dosë rezervë nga përvojat paraprake. Ai thotë se në fund të fundit, të gjitha shtetet kanë të drejtën të kenë aspiratat e tyre, por se ndarja e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut për procesin e antarësimit varet nga Bashkimi Evropian. Aspekti i pretendimeve është çështje të drejtës të çdo shteti që institucione përkatëse të bëjnë vendimet përkatëse, por përse i them ajo nuk varet më nga vendimet e institucioneve të Republikës së Shqipërisë, por do varet nga vendimet e institucioneve të Unionit Evropian. Xhaferi thotë se është e kuptueshme që institucionet e Kosovës nuk bëhen pjesë e nismës rajonale për bashkëpunim Ballkani i Hapur. Çështja e Ballkanit të Hapur është nismë që ka pasur mbas procesit Berlinit, ku janë pjesë përvërse të gjitha vende, dhe i bazat të procesit të Berlinit janë vendosë dhe parimet e bashkëpunimit më të ngusht, rajonal, si tendencë për vetë organizim dhe komunikim. Normal që kjo iniciativë do tjetë e plot me gjitha vendet të Balkanit Perëndimor, arsyet tani i dim, raportit Prishtinë, Beogradit, si është Republika e Kosovës, Republika e Serbisë, pa u zgjidh, ajo çështje e raporteve të njohjes ndërsjellë, nuk mund të keni status të barabartë
në pjesëmarrje dhe është e kuptueshme vendimi i institucioneve kosovare që nuk janë pjesë të saj. Ai thotë se duhet vlerësuar se cilën an po e mban Serbia në raport me Rusin. Mbazvanjes sankcioneve kundrejt Federatës Ruse kishte një deklarat o parazgjedhore o të qëllim të kryetarit Serbisë Vučićit kundrejt të saj që vendet që kanë dhënë sankcione ndaj Federatës Ruse llogaritën armike ndaj edhe Serbisë që ngarkon idenë fillestare të Ballkanit hapur, duke pas parasysh që dy vendet pasuese të nismës Ballkani i hapur janë Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut që kanë vendosur sankcione, janë bashkangjitë sankcioneve të Unionit Evropian kundrejt Federatës Ruse, andaj definohen si armiqe dhe ndaj Serbisë. Për atë arsye, do të them institucionet përkatëse duhet vlerësuar dhe komunikuar deklaratë. Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, Zoti Xhaferi thot se çfarë do marrëveshje që arrihet, duhet të përfundoj me njohje reciproke. Çështja e dialogut, do të thonë, është vendosur shumë më parë si dialog mes të dy vendeve. Dhe normal që ai komunikim duhet të jetë mbi rrafshin e barabartë të ndjesisë së barabartësisë së palëve. Në çdo moment që edhe është intenca edhe institucioneve përkatëse të Republikës Kosovës që çfarë do lloj marrëveshje në fund të duhet të rrumbullaksohet me njëjet ndërsjellë mes dy vendeve.